Të nderuar atashe ushtarak, të nderuar zonja dhe zotëri. Krijimi i qendrës në operacionale detare është një lëvizet e mëdha të karakterit strategjik, e cila i adresohet një çështje shumë të madhe të këtij vendi. Për shekuj me radhë hapësira jonë detare ka qenë një hapësirë mbyllur, një hapësirë për e cilës nuk ka ardhur në një përfitim i madhë për vendit. Më shumë vija e bregdetit shqiptar për shumë shekuj ka qenë një vijë kufiri, ndërsa sot Shqipëria tenton që këtë hapësirë ta shndrojë në një hapësirë të hapur, për e cilës zburojnë të ardhurat, zburojnë përfitime, zburojnë shkëmbime, e zburojnë përfitime të jashtëzakonshme për vendin tërësi. Edhe në këtë kuptim, përvjetori dhe qendra merr një rëndësi të dorës së parë, ashtu si kundër merr rëndësi për faktin që përmes kësaj qendre Shqipëria po përpiqet të vendos një standard të ri në bashkëpunimin ndër institucional. Një rol të jashtëzakonshëm, të pazëvendësueshëm kanë partnerët tanë strategjik, të cilët kanë qenë faktori i cili ka nxitur dhe ka mbështetur intensivisht krijimin dhe funksionimin e kësaj qendre. U përmendën këtu Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian, Republika Italiane dhe shumë aktorë të tjerë, të cilët kanë kontribuar në mënyrë efektive dhe konkrete për krijimin dhe për mbajtjen në funksion të kësaj qendre. Dhe këtu gjej rastin që t'i falenderoj përfaqësuesit e këtyre vendeve për kontributin e dhënë, si dhe t'i garantoj që forcat armatosura, shteti shqiptar, do të vazhdojnë ta thellojnë bashkëpunimin në mënyrë që prej qendrës të merren produkte të cilat i shërbejnë Shqipërisë, i shërbejnë forcat armatosura të këtij vendi, por i shërbejnë të gjithë partnerëve dhe aleatëve tanë me të cilët e ndajmë interesat përbashkëta në hapësirën detare mediterane. Forcat armatosura do të vazhdojnë të jenë kolonë vertebrale e cila do të qëndroj mbas qendrës, do ta mbështesin me maksimumin e tyre dhe shpresojmë që qendra do të bëhet një model i cili do të ndiqet nga projekte të tjera të ngjashme edhe në fusha të tjera, siç është menaxhimi i hapësirës ajrore apo fusha të tjera me interes të cilat bëjnë bashkë më shumë se sa një apo dy aktorë. And I wanted to take a second and just emphasize, you know, why we take such a strong interest in the IMOC and what the IMOC is trying to achieve. The missions that the IMOC is taking on to help secure Albania's maritime border, but also the mission of search and rescue in that domain. Sistemi i shtatit që ka realizuar misionin dhe objektivet.